shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë për parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik pushtarak. Vendi ynë ditën e sotme u ndikua nga masa ajrore relativisht të paqëndrueshme, të freskta dhe të lagështa me origjinë berilindore. Deri në orët e mesditës, moti ka qenë i kthjellët me vranësira kalimtare. Më pas kemi patur shtim vranësirash mesatare deri të dendura si dhe intervale të shkurtra me diell. Vranësirat u shoqëruan me rreshtje shiu të erëpashershme me intensitet të ulët deri mesatar, duke filluar nga zona e veriut më pas për të shtrirë në të gjithë territorin. Hera herës dhe në periudha afat shkurtër kemi patur rreshje me intensitet deri të lartë në formën e rrëbeshjeve dhe stuhive, shoqëruar me shkarkesa elektrike në zonat malore. Era ka fryrë me drejtim nga verilindja dhe veriperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, kryesisht në orët e mbrëmjes, era ka fituar shpejtësi dhe është bërë intensive deri në 17 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 deri në 4 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 11 deri në 24 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 12 deri në 29 gradë dhe në bregdet nga 14 deri në 27 gradë Celsius. Përse i përket ditës enjte, mbi vendin tonë do të depërtojnë masa ajrore të shëndrueshme dhe të thata me origjinë jugperëndimore. Moti parashikohet i kthjellët në gjithë territorin, për jashtuar këto vranësira fare të pakta dhe kalimtare, kryesisht në relievet malore në lindje të vendit. Era do të frymë drejtim nga verilindja dhe veriperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore deri në 10 metër për sekond, duke bërë që vajzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 8 deri në 24 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri 30 gradë dhe në bregdet nga 10 deri 28 gradë Celsius. Për sa i përket rajonit të Ballkanit, ai do të ndikohet nga depërtimi i masave ajrore të shëndrueshme dhe të thata me origjinë jugperëndimore. Në këtë mënyrë, moti parashikohet i kthjellët në pjesën më të madhe të rajonit, si dhe me vranësira kalimtare kryesisht në pjesën lindore të tij. Për shkak të masave me origjinë jugore, pritet dhe rritja e temperaturave kryesisht në orët e mesditës. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa lindore e kontinentit si dhe pjesërisht Europa qendrore do të ndikohen nga moti vranët me rreshtje shiu me intensitet mesatar në formën e shtrëngatave dhe stuhive. Ndërsa në pjesën tjetër të kontinentit pritet ndikimi kushteve të shëndrueshme atmosferike, çka do të sjellë mot me diell dhe temperatura në rritje. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për mendjen, bashkë me takofshim.